Faktikisht zona të cilët së fundmi presupozojnë që mund të kenë trafik janë zonat bregdetare, por pa veçuar edhe Tiranën. Zonat bregdetare unë do përmendja Sarandën, Vlorën, Shëngjinin, Velipojën, të cilët kanë një fluks të shtuar të mjeteve në këtë pikë të sezonit turistik do e quaja. Parametrat e rrugëve në Shqipëri këto janë. E vetmi gjë që mendohet të bëhet më mirë e mundshme është menaxhimi, sepse ne dimë shumë mirë që të kemi një shfryrje të trafikut në zonat bregdetare, dihet shumë mirë që do të kryej investime kolosale, qoftë në rritjen e parametrave të rrugëve, por qoftë edhe në ndërtimin e parkimeve publike. Imagjino, në Sarandë aktualisht nuk kemi një parkim publik ku qytetarët mund të parkojnë. Po imagjino sasi e mjeteve që mund të çakullojnë në qytetin e Sarandës. Imagjino, nëse një drejtues mjeti do rrinë në rreth të dytë ose do e pushojë që ndërrin mjetin në rreth të dytë, imagjino çfarë trafiku do i shtojë një segment rrugor dhe sa kohë duhet për ta shfryrë këtë lloj trafiku, që mund të krijohet. Kjo vetë, jo vetëm që rrit trafikun, por rrit edhe probabilitetin për shkaktim në një aksidenti, sepse që të zihet një korsi, drejtuese mjeteve të cilët e shpenguar fluksi i lëvizjeve, do përballen me një fushpamje të kufizuar, aty mund të kalojnë këmbësor, sepse zakonisht aksidentet të tipit automjet këmbësor shpeshherë është për shkak të pengimit të fushpamjes, edhe pse shpejtësia ka prevaluar zakonisht në zonat urbane, por që përballen midis dy fakteve, fushpamja kufizuar dhe shpejtësia. Kjo gjë unë do vlerësoja pjesën e Vlorës aktualisht, e cila është krijuar bypassi, qyteti është fryr disi, së fundmi edhe me tuneli kë i bën që të lëvizin qarkullimi i mjeteve të jetë me shpejtësi ose në kohë të arrij debiti i mjeteve të jetë më i madh, kështu që kjo bën që të kemi një përmirësim. Ndërsa për pjesën e përsëri me Shëngjinin dhe Velipojën, Shëngjini aktualisht në orarët të saktuar në mëngjes edhe ndoshta në drekë dhe mbasdite kur qytetarët lëvizin, por në këto vende unë do bëja thirrje qeverisës vendore që të mendojnë shumë mirë për parkime publike, qoftë ato të cilët janë me kate, siç janë edhe në vendet e Bashkimit Evropian, që të mendojnë, ndoshta nuk kanë atë kapacitetin për të investuar aktualisht, por ta planifikojnë që një të ardhme kjo zonë mos ndërtohet dhe të planifikohet për parkim. Sepse nëse nuk mendohet të planifikohet në këto kushte, imagjino çfarë mund të bëjmë në të ardhmen. E njëjta gjë siç është vepruar edhe me Tiranën. Që në Tiranë zorë se mund të gjejmë një vend ku mund të ndërtojmë për pjesën e parkimeve publike. Për qytetin e Tiranës, do theksoj që së fundmi kam konstatuar që ka një shtim të fluksit të mjeteve nga City Park derisa vjen në Tiranë. Kjo ka ardhur si pasojë edhe që autostrada e re që është ndërtuar Thuman Kashar ka bërë që mjetet të vinë në një kohë shumë të shpejtë dhe ardhjen e një kohë mjetet shumë të shpejtë do thotë që parametrat e rrugëve e kësaj rruge do të jenë në përpjekje drejt me rrugën si lëvien në Tiranë. Imagjino, kemi fluksin e mjetave si lëvien nga jugu, nga Durrësi, fluksin e mjetave si lëvien nga Veriu për një kohë shumë të shpejtë dhe kjo bën që të ky lloj segmenti rrugor të ketë një shtim të fluksit të mjeteve nëse do krahasoni me disa muaj më parë. Në qafë Kasharit shtohet edhe fluksi i ri. Po, dhe në qafë Kasharit, të cilë është fluksi i rinasi dhe kjo bën që ta mbi ngarkoj. Por jo vetëm kaq, por kemi këto aksidente ose unë shoh incidente të vogla, gërvishtet ose mosrojet e distancës së sigurisë. Gjithë drejtuesit e mjeteve në Shqipëri nuk e kanë akoma kulturën që nëse ti e shikon që dëmi është i vogël dhe mund të zavurohet, okay, të kryejnë ato fotot siç e parashikon edhe procedura dhe të hapin automatikisht krahun. Mirë, por këtu në Shqipëri nuk e hap kush krahun. Imagjino vetë punojnë si policisë, bëjnë sherr e mezi hapin krahun.